Përshëndetje. Sikur se kemi denoncuar më herët, në 3 prill 2020, Edi Rama nënshkroi VKM numër 273 për miratimin e kontratës për lotin 2 me objekt trajtim dhe azgjesim të mbetjeve që dalin nga shërbimet ku marrin trajtim pacientët me COVID-19 në QSOT. Palët ishin Ministria Shëndetësisë dhe operatori Ekoriciklim SHPK, me pronar 70% aksioneve Arbër Teqajn i biri në ndretoresës QSOT Ariana Strakosha dhe djali i tezës Samant Josifit. Arbër Teqa, pronar në kompanin Ekoriciklim SHPK dhe MSE SHPK, deri 31 maj 2023, rezultoi se përfitoi 6.8 milion euro para publike. Pas denoncimit tonë në 13 prill 2024 dhe dorëzimit në SPAK të kallëzimit penale respektiv, Arbër Teqa vazhdon i pashqetësuar të fitoj tendera publik. Kështu, pas kësaj date, ai ka fituar edhe 550.000 euro të tjera për 5 tendera të tjerë për fshirë dhe QSOT ku ka nënën nëndretoresh. Tek të gjitha procedurat është ofertuesi me ofertën më të lartë, konkretisht, 1. Spitali Rajonal Elbasan, objekti grumbullim, trajtim, azgjesim i mbetjeve spitalore, vlera 352.000 euro, diferenca me ofertën më të ullët 85.000 euro. 2. Spitali Obstetër Ginekologjik, Mbretëresha Gjerardin, objekti evadim, trajtim dhe azgjesim i mbetjeve të rrezikshme spitalore, vlera 79.000 euro ose 96% e fondit limit. 3. Spitali Obstetër Ginekologjik Koço Glozheni, objekti eliminim i mbetjeve të rrezikshme spitalore, vlera 93.000 euro. 4. Instituti Mjekësisë Ligjore, objekti mbledhja, transporti dhe azgjesimi i mbetjeve spitalore, vlera ofertës së vetme të shpallur dhe fituese 15.000 euro. 5. QSOT, objekti azgjesimi i mbetjeve citostatike dhe citotoksike në QSOT, vlera 11.6 mijë euro. Këto janë fakte kokëforta, por jo për SPAK-un. Ai është preferencial në hetime dhe arsyet tashmë dihen. Faleminderit.